Gjergj Figuri, mirë se të gjej. Mirë se erdhët në Legjën Turistike, mirë se erdhët në Shëngjin. Lejo të them që në fillim, dy arsye më kanë ngacmuar dhe më kanë bërë që edicion veror ta sjellim këtu në Shëngjin. Një organizim i vjetshëm i Unum Festival, ku mbetëm të gjithë isha prezent, asistova atje, u kënaqa shumë në standarde shumë të larta dhe mbi të gjitha puna jote na ka zilepsur. Reportazhet e tua për tregu Lezhën turistike na mbushën mendjen për të ardhur dhe për ta provu vetë, sepse edicioni veror në një kuptim është eksperjenca e disa gazetarëve të caktuar, se si e shohin ata, se çfarë përvoja kanë ata në vende të ndryshme. Edhe besoj që këtu në Lezhë, këtu në Shëngjin e në të gjithë zonën do kalojmë shumë mirë. Elo, në fakt, unë duhet të them diçka tjetër. Sigurisht, reportazhet, kronikat dhe çdo material që sillet në ABC News ka një lloj filtrit, por ju siguroj që është 100% realitet. Çfarë do të thotë se nëse është bërë një kronikë dhe është bërë një reportazh, i tillë është. Këtë do të thotë se Lezhë është një festival në fakt turistik. Kjo jo për mërit e lezhanëve, por sepse Zoti e ka krijuar një ansambël të tillë kaq të bukur dhe nuk besoj se mund të ketë një qytet më gjerë se Shqipëria që mund të ketë kaq shumë elementë dhe një zonë kaq të vogël. Lezhë është një qytet i vogël, dhe por hapun ditë pas dite. Sigurisht si dhe ndjen vetë në personazhe si i gjen, ku i gjen. Në kontakt vazhdueshëm, në eksplorim. Tashmë janë 15 vite në Lezhë dhe sigurisht jemi bërë, po them, gjithë bashku për të bërë diçka të bukur. Sigurisht në punën time, shpeshherë edhe unë surprizohem me gjëra të reja. I kujtojmë gjithë se vetëm rreth një muaj më parë ne shfaqëm një kronikë që vinte për herë të parë në media shqiptare. Për fshatin. Për një fshat, për ca tunelet, periudhës austro-hungareze, kur sigurisht nuk kishte asnjë material foto, video, dokument që mund të gjendej për ato. Por sigurisht ne sollëm një material shumë bukur dhe unë i falenderoj të gjithë ata që punuan, sigurisht edhe montazherët në studiot e ABC News-it, që punuan një material aq të bukur dhe edhe unë mësoj çdo ditë gjëra të reja për Lezhën time, pavarësisht se është e vogël. Kjo do të thotë se ka shumë gjëra. Kjo do të thotë që unë është hera e dytë që rikthehem në Shëngjin pas festivalit, që tash dhe ishte tjetër mision, ishte argëtimi në maksimum, që Covidi na pengoi se vjet, do ishte akoma më i bukur këtë vit, por Covidi po në fakt një nga aspektet për ta ndihmuar turizmin është edicioni veror pikërisht këtu. Ne ju falenderojmë seriozisht. Gjergj, si e ke parë ti sezonin? Lezhë ka dhe ca fatet të mlaja, duke qenë shumë afer me kryeqytetin, 55 km, duke qenë në gjitur me rrugën e kombit, sigurisht për Kosovarët është akoma më afer bregdeti, duke qenë, leta themi, një nyje e vëriu të Shqipërisë. Këtu bashkohet vëri linja me vëriu në Shqipërisë dhe më pas kalojnë e detë. Është ky fat, por sigurisht, ndoshta dhe është gjithçka që Shëngjini, Lezhë ofron mundëson për gjithë, duhet kujtoj disa elemente shumë të rëndësishëm. Lezhë përveç bukurive ofron mundësi për të gjithë kategoritë e pushuesve, çka do thotë, edhe ata që kanë pak para për të shpenzuar mund të gjejnë një vend në Shëngjin. Unë kam dëgjuar çmime të çmendura, për shembull 15 euro dhoma. Prandaj unë ju thash ka çmime për të gjithë. Çfarë do thotë se lezhanët mundohen të tregojnë miqësor, sidomos në këtë periudhë kur jemi ne tani dhe kemi shumë nevojë që të kemi sa më shumë turist, le të themi turist në thonjza, por pushues, vizitor lokal në mënyrë që të gjallërohet. Shëngjini duket i gjallëruar. Pra ashtu atë fashën e orarit për të mbas orës 8 të darkës. Mos luetur muzikë, por ky nuk është një problemi joni, kjo është një problem që ka markomtar. Markomtar dhe sigurisht që ka ndikuar sadopak jo në flukset, por ka ndikuar në krijimin një atmosfere akoma më të këndshme. Akoma më të këndshme. Unë bëja një shëtitje në shëtitore dhe më duk vetja që duhet mësoja gjuhën e shenjave, sepse ishte vërtet një qetësi, edhe njerëzit dukeshin të mërzitur, të pikëlluar, të trishtuar. Ajo muzika çfarë na bën kur e mendon, vetëm kur na i heqin e kuptojmë se sa e rëndësishme është. Dua të kujtoj sërish një diçka interesante. Shumica shohin Shëngjinin si një plazh që frekuentohet nga mosha e mesme dhe lartë. Në fakt shumë të ri kanë parë këtu, shumë të ri dhe të ri
kjo është bukra, angazhuar jo nga pra një lloj standardi të rinve që mund të ishin fare mirë edhe në jug. Është edhe një standard në fakt i viteve të fundit në turizmin e Shëngjinit që kanë ndryshuar komplet sjellje, mënyrë, duke kaluar nga një turizëm, le ta themi, masiv në një reduktim drejt një turizmi më cilësor, le ta përkufizojmë kështu, dhe sigurisht të rinë, për shkak të ambienteve që janë krijuar nga bizneset e Lezhës, kanë gjetur terrenin e tyre, sikur ky vend këtu, që në kushte normale do ishte pamundur realizimi i misionit, se do ishte fudh. Po, kështu që edhe një falënderim tjetër, për fat mirë neve e gjetëm vendin tonë edhe do ta shfrytëzojmë në maksimum. Gjergj, më trego në pika në Via të Trasha, neve do të kemi mundësi ditën në vazhdim të tregojmë atmosferën edhe gjithë shka ndodhë këtu, se si paraqitet gjendja realisht me turistët, me vizitorët, me vendet që frekuentohen edhe që janë më të përzgjedhura. Vitet e fundit, një risi që ka këtë vit, Shëngjini, çfarë po ndodhë, dhe më thënë turistët preferojnë vetëm plazhin, apo ka më shumë interes dhe për aktivitetet tjera? Në fakt ka një ndryshim edhe sigurisht të mënyrës së si bëhen pushimet tashmë. Njerëzit nuk vinë më për ujë dhe rër, duan më shumë sa aq dhe sigurisht ka patur disa tentativa për t'i orientuar edhe këta pushues. Fatmirësisht plazhi i Shëngjinit së bashku me Talën, Rënën e Hedhun, Vajinin dhe Kunën janë një kompleks plazhës që janë shumë afër edhe me zonat e tjera. Mundësohen lëvizjet hiking drejt malit të Rrenzit, është një nga udhëtimet më mbreslenëse, sepse do ecësh në kurrizin malor me pamjen nga njëra anë ke detin, nga ana tjetër ke fushat, me një kulturë, sepse ka qenë një zonë e banuar historikisht ajo zonë, atje ka lindur për ato që nuk e din ka jetuar Azef Plumi, një nga ikonat e sistemit, le ta themi, të letërsisë, por të rezistencës antikomuniste. Atje ndodhen objekte kulti mjaft të veçanta, por akoma më rëndësishme është një nga le ta themi zona që ka më shumë kodrëvarre ilire, varret e periudhës ilire që janë 3500-4000 vjeçare. Që janë të paprekur edhe janë të paprekur, janë më shumë se 80 të tilla. Dëshmojnë histori, dëshmojnë antikë. Pastaj mund të shkojmë drejt zonave autentike që ka Lezhë, Kalmeti, Plana. Janë dy zona autentike, kur e themi autentike, nuk mund të gjenden as me fshatin komshin. Çfarë do thotë? 2000 banorë në Kalmet dhe 1000 banorë të Plan janë ekzemplar, ndoshta ato duhen edhe ruajtur, në thonjë za. Po, duhen mbrojtur. Duhen mbrojtur, për shkak se kanë veshët veçanta, kulturët të veçantë, sjelljet, gjithçka është veçantë në këto zona. Pastaj zotërim është... Ëndër, sepse ajo quhet tokë shenjtorësh, për shumicën që zotërim ajo quhet tokë shenjtorësh, për shkak se ka prodhuar në vazhdimësi klerik, po klerik nga ato që kanë bërë histori, dy prej tyre janë të lumturorit e Vatikanit, janë 38 gjithsej, por dy janë eshtrat e tyre, janë vendosur në kishën e martirëve në Blinisht. Sigurisht është një zonë për peligrinazha, jo? Sepse për besimtarët është shumë rëndësishme të gjesh gjërat e tjela. Pastaj nuk mund të lesh pa përmendur lagunat, por kini parasysh. Ku flasim për lagunat, njerëzit mendojnë peshkun dhe soditjet. Aty është një eksperiencë e jashtëzakonshme, sepse mundesh të vërtosh zogjt, të bësh xhiron biçikleta dhe të krijosh një ditë krejt ndryshe. Pastaj sportet ujore janë në zhvillim sipër, kajakët, dragon boat, ja, është janë ka shumë gjëra sa nga një herë edhe unë po ti rendis nuk i them dot. A do i provojmë dot të gjitha, a do t'i vizitojmë dot të gjitha brenda kësaj jave? Nuk besoj se mund t'i provojmë. Megjithatë, një gjë të mangut, sikurse e tham, është problem mbar kombëtar, është muzika. Patjetër. Ne jemi përballur me këtë impakt që ditën e parë ishte shtun kur kemi ardhur këtu, presupozohej që rinia të festonte, ashtu ishte i mbushur gjithë shëtitorja, muzika të buçiste, të gjithë targëtoheshin, por jo. Muzika ishte zero. Dhe pyetëm,
se si mund targëtohesh në ditë si këto, në këto, domethënë kur të bie halli duhet të gjesh edhe një zgjidhje. Normal. Po lezhianët këtu në Shëngjin ja kanë gjetur. Nëse më lejon, unë duhet vetëm të citoj. Giulio, Brikeni dhe Marini janë tre çuna që në 5 ditët e fundit kanë sjell vetëm risi në Shëngjin. Ju keni provuar vetëm një, por më pas do të tregoj edhe eksperiencat e tjera që këto tre djem të rinj, janë shumë të rinj në mosh, kanë cilë një mëndësi dhe një realitet ndryshe për turizmin. Sigurisht, ata kanë bërë që në Shëngjin të vjetë edhe jashtë sezonit veror. Falenderit Marinit, Gjulios dhe Brikenit. Shini, Irini, Meqen, rikthejme pas pak.